terrorizonte studentët në Greqi. Arestohet një 32-vjeçar. Një shqiptar 32-vjeçar ka përfunduar në prangat e policisë greke, pasi terrorizonte nxënësit pranë shkollave në zonën Patisja. 32-vjeçari kapte studentët në nënkërcënimin e thikës, duke ju marrë telefonat e tyre celular dhe sasi parash të shumta. Mediat vendase bëjnë me dije se nga hetimi i policisë deri tani janë zbuluar 8 raste të vjedhjeve, kundrejt 21 të miturve nga shqiptari, identiteti të cilit ende nuk bëhet i ditur.